Përshëndetje, erdha prapë me një video tjetër, Ilir Kryeziu jamën nga Prizreni. Kemi folur në disa video incizime tjera në lidhje me një problem që është shumë shqetësus për vanin tonë. Edhe ko mas kohë, më të bojmë video tjera që flasim lidhje me problemet që kanë dollë në lidhje me këtë shqetësim që e kemi këtu. Me një prej video, kam cek për mos saktësin e përcaktimit të linjave në një vit kryeministrit ton Albin Kurtit, dhe më dështimit kër ka bo përcaktim në ecurin e rëvillimeve të partisë të ti, në lidhje me bashkëpunimet që i ka lidhë për të ardhmen. Qoftë të vendit, qoftë për pretendimet e tij në lidhje me synimet për me udhëheqë me vendin. Në fakt, e para këtu është një dallim në ndërmjet një sunduesi edhe një drejtuesi, me menaxher që zhvillon edhe një. Lidhje me këto ka të bëjë edhe ajo pjesa e asaj bote ku në çdo vend, në çdo shtet, ka aksionar edhe ka menaxher. Zakonisht aksionarët ndryshojnë në periudha afatgjata, ndërsa menaxhmenti ndryshon në periudha më afatshkurtër. Për shembull, kryeministri në çdo rast, në çdo vend të botës është një menaxher, një drejtues. Ndërsa aksionari i dështuar që është në vendin tonë, i cili sad me mishë shpirt luftan për me imbrojt interesat e ti të cilat janë të dëpsu se cilën herë ma shumë, po që me vetëdijen tonë, a i dëpsuot në me një proces ma të shpejt. Dëmë bëhet fjallë për shtetin Turk, për Turqinë. Turqia është dominant prej këtë shteteve të botës në lidhje me interesin që e ka të na, si përfitim, në tregun tonë, në gjithë të treg, pa preashtim. Dhe kjo është aja pjesa ku e nxerr në sipërfaqe edhe dështimin e marrëveshjeve që i ka lidhë Albin Kurti me sektet e fesë islame edhe me shtetin Turk. Si një njeri që kam menu me zhvillu një program industrial edhe që vazhdimisht jam përdhënu prej këtyne organizata, qoftë vetëvendosje, qoftë sektet e islamit që janë në menaxhimin e Turqisë, kam marrë nisma me folë për këtë problem i cili është shumë serioz edhe për vendin. E kam thënë një herë me një shkrim në faqet Facebookut, njëri e vrenë shkatrimin në mos, kër shkatrohet edhe vetë ai, gjo që unë kam dështu, kam falimentu, jam përdhënu gjatë gjithë kohës në mënyrë sistematike, në lidhje me programin që kam dosht me zhvillu, këtë të në kohën më është bërë dhe thirje me ju bashku këty në struktura, ose do të vujmë, do të kalujmë në përferën e gjallë këtu, sa jemi në tukë. Për ndryshe, s'ka mundësi për me u zhvillu, si individ. Të i marë për bazë që për këtë temë, mu i mukoj vetëmi në nivel Balkan, balkanik që flas edhe kam një rit bëllshme për lëvizjet në nivel Balkanit, sidomos për ato ekonomike, është profesionale, jam interesu rrëth kësaj me folë shumë, me mësu, me mledhe informacione, kështu që edhe kam kriju një dhe rrethi me cilin edhe informonat gjatë gjithë kohës. Pra kjo është tema e parë që kam me ngrit një pytje që do në me edhe përgjigje të një pasnishme, pse na jemi sët
në këtë problem. Të më thonë, nuk është veç personale e jamja, është komtare, është për vetëdijsimin e kujtdo që mundet më ndonë me po venin tonë vetën rëndë por, venin, edhe me ditë pse na nuk integrohemi, pse nuk kemi mundësi me ecë për para. Ta është pjesa e parë ku vjen, na kretë e dim që Turqia o ka një sundus për 500 vjetë këtu, përfshi edhe këta 100 vjetë në bashkëpunim me shtetin Serbë, i cili ka nejtë ma shumë në hije, bile ka shumë prova fakte gjatë gjithë kësaj periudhe ku këta janë ka edhe bashkëpunëtorë, të më thonë në mënyrë vlazërore të ushit me neve, edhe të i pas bashkëpunime të mirë fillta me shtetin Serbë. Një prej aksionarëve më të fuqishëm që 600 vjetë në Kosovë është Turqia. Aksionar me gjithë shka, përfshi prej tregut, e deri te dokumentacionet me vlerë shumë të madhe që janë në pra arkivat të Turqisë, që vlejnë shumë edhe kanë vlejtë deri me një periudhë kohore kur na s'kemi pas strukturë të formuar qysh duhet të legjislacionit, gjë që këtë vënë tash e kemë. Devijimi, më saktë jo devijimi, po mos dija, mos njohjet e Albinit për mundësinë e parashikimit, mos nuhati atyne, se ku do të përfundojmë na si vend, e ka pru deri në atë pikë sa që ka injoru me botën perëndimore. Ka injoru me botën perëndimore, ka bo një llogari pak më ndryshe, afat shkurt, për mendimin e tij në ko afat gjatë, lidhja e vetëvendosjes me sektet e islamit, bashkëpunimi tyne, me marë pjesë në legjislacion, thuaja se të barabartë, me interesa fetare. Këtë njëjtën kohë, ato janë një pengesë shumë serioze për ecurinë e një plan programi që e ka si mision shteti jonë mas luftës të fundit që e kemi përjetuar, të më bashkimi me shtetet e Evropës. Evropa është një shtëpi e madhe, ku i ka rregullat që janë të përbashkëta për çdo shtet që është mbrana e Evropës. Edhe në Evropë mundesh me marr pjesë, kushdo që ka lexu, ka hulumtu, zakonisht këtë politikanë të na janë njohuri për këtë lloj zhvillimi. Është ajo periudha ku me dëmës, me pa tjetër, me kur s'ka asë dhe një rrugë tjetër, është e vetëmja, ndikimi Turqies duhet me u eliminu prej politikës, në qëfë se dojmë me përfundu në Evropë. Në një afat më të shpejtë. Qëllimi i Kosovës është më antarësu në Evropë, po është edhe një tjetër që nësë kemi rrugë tjetër. Dhe më është e vetëmja. Dhe kjo është me pa tjetër. Ajo që na do të më kohë të vetëdijshëm për vetë vetën tonë, është që na duhet me kuptu njëherë e mirë që gjithë bashkëpunim me Turqinë prej anës tonë është veç një shërbim ndaj Turqisë. Do më thonë, na s'kemi asë një lej benefiti prej Turqisë. Do më thonë, kur thuhet asë një lej, do më thonë, nuk bëhet fjallë për asë një lej interesi. Interesi vetëm ata, si që thonë, është i përbash, që fëse mujë me qujtë interesë, është ajo pjesa kur na thonë jemi vëllezër, domethënë gjë që jemi vëllezër, no? Në mujë me qenë vëllezër me këtë perëndimor, fatkeqësisht
lëvizjet politike, zhvillimet e politikës për këto 900 vjet të fundit, janë ka të asaj natyre, superfuqit janë ka me një nivel tjetër dhe nuk kanë pas mundësi këtë pjesë të Evropës, si që është Ballkani, me pas mbrana Evropës. Edhe ajo kohë ka kalu, diku te vitet 80 njerëz kanë filluar me e mbërthy projektet në dorë dhe me nisë me pru derin këtë ditë ku jemi sëtë, që jemi një shtetë i vogël, po jemi një qendër balkanike. Jemi një stabilizator ekonomik, paqe edhe mundësi për të gjitha shtetet e Ballkanit për lidhje të shëndetshme ekonomike, në qoftë se nuk përfshihet ka gjithë dhëndshëm në mënyrë brutale e shtetit tërkë, në thujza vlau. Mu s'ka nevoj më apo për të keqë kush dhe prej atyne që mbaj në anë ka shtetit tërkë, unë thjesht nuk kam urrejtje ndaj tyne, kam thjesht pengesa të vazhdueshme, edhe ndërhyrja e shtetit tonë me në krye pushtetin aktual, të më, Albin Kurtin, ju ka mundësu thjesht me më pru mund në këtë pikë që unë me full në lidhje me këtë problem. Në fakt, para se me një urrejtje për ta edhe me qeni më lefosën, unë ju jam shumë mirënjohës edhe falenderohës, sepse të i po gjakderdhin që më kriju në mu, fillova me po gjakderdhin që është kriju në nivel vendi. Kjo është ajo pjesa ku unë kam ju kam mirë njerëz për tonë jetën, edhe si kur të mos jem më, të shuhem komplet si njeri, gjo që unë kam jetën shumë thjeshtë edhe nuk shoh shumë pretendime të aja pavdekësia ose me lan vetën me gdhend me një histori diku nuk bëj pjesë të ato grupe njerëzish. Edhe më unë jam i kënaqur me ato që kam arrit një rezultat shumë të madh, edhe para vendit, edhe para botës, me nxerr dikën në sipërfaqe ku kanë gjithmonë në arsir edhe kanë gjizë bashkëpunime me njerëz të cilët sikur Albini për sipas llogarive të mia bëhet fjalë për një 170 deri në 200.000 vota që mundet me të siguru shtetit tërk si burr shtetin nëse ti kandidon për një pozitë në vendin tonë. Edhe se shka shfrytëzon prej kësaj errësirës është ajo dinamika punës që neve në duhet, që mjerisht nuk po mundëm me instalua edhe shumë kohë që është erdhëm deri në vitin 2022 prej mas luftës, dhe mund që në duhet zhvillime ekonomike me një frym perëndimore, ku në gjithë rast shtetet që i kemi për rreth, i thithin krejt interesat që vinë prej Evropës, të çfarë do lloj natyre, gjë që janë shumë dhe janë të shumta. Me morë për bazë veç një element të vogël, në kemi një zhvillim ekonomik, du më dyshka që kur nuk e marë mundimin kërkush me bo logaritë të kësaj natyre, qoftë publikisht, qoftë privatisht, sidomos ata që bojnë pjesë në për institucione dhe kanë mundësi me siguru dokumentacione të nevojshme. Vlera e pasurisë në nivel vani, diku për 20 vjetë, shkon me një nivel këtë tjetër krahas asaj që na kemi në për dokumente, sa i përket infrastrukturës, parave në për banka, qarkullimit dhe pasurive që kanë kriju njerëzit. Të më është marramendës, unë së mëj me folë lidhje me këtë shifra, nuk është punë e jamja, po është shumë e madhe edhe këtë ajo pasëri vjen prej botës perëndimore në vendin tonë, gjë që asnjëherë nuk ndodh me ardhë prej shtetit tërk. Nuk po du me nda këtë pjesë me botën perëndimore dhe botën lindore, sepse këtu është qasje gabume, mana e lindjes nuk shek kur gjë të nanë në Balkanë, fix prej diku 2008-2007-2008, dhe më nuk ka asë dhe një interes dhe vetëm këtu, prej ashtem disa organizatav që merën me fejnë islame,
për ndryshë aksionet e tyre janë shumë të varfëra, kryesisht janë në ndërtim, ato bazohen vetëm në individ, jo në shtrirje nivel vendi kur bëhet fjalë për investime, pasurohen individ edhe thjesht mohon disa lidhje si në këtë botën që funksionan. Si kohëve të fundit që kanë ndodhur shumë me bo investime, së të mbas prej Arabisë, jo që nuk është nëjtë peshë shumë shumë e mollë, ndërsa investimet kapitale dhe ato që jenë të nevajshme, zakonisht bëhen prej bashkësisë evropiane në vendin tonë. Turqia në këtë mes, me kapjen e pushtetit që e ka sët, e ka siguru, është një prej stagnozëve më të mëdhaj që i kemi pasë në 22 vjetë e fundit, në lidhje me zhvillimet tona në Europë. Kjo është e vërteta. Turqia morë për bazë kështu lëvizjet e saj mbrana shtetit saj, me që rregullimet e një pas njëshme që ja ka ofru shtetit vetë Erdogani, më le me nën kuptu shumë se sa janë të interesun për me qenë një shtetë demokratik, me funksionum me një bazë të mirë fillt, ku mund është me bashkëpunu me këtë shtetit e Evropës. Ata kanë pasë për... kanë apliku për me u antarësu në Evropë, më zgabofësha diku 7 apo 8 vjetë, dhe kanë dështu, në fund janë tërhekë, për shkak që s'kanë pasë mundësi brana vendit vetë me u koordinu. Gjo që neve s'na e në punë kjo shkabojnë shtetit Turkë në shpit vetë atje, po ajo që është për me bo analiza rrëth kësaj edhe me ngrit tema serioze ku do ngrit edhe studime shkencore në lidhje me këto, për me ardhë në përfundim që duhet me i thokë kësaj dukurie që është ma tepër pengesë se sa ndimes. Edhe nuk mundet me qenë ndimes një shtetë kër ma shumë përfitan për i te edhe thjesht lullzan herë mas herë me donacione ku ma te për i përdor për me i bërë reklamë flamurit vetë këmtarë, se sa që i interesan me ndimun di kanë këtu. Dhe, lidhjet e Albinit me sektet e islamit, me njerëz që i ka brana partijës në parlament, sa deputet, gjo që nuk janë numër i vogël, po janë një numër shumë i madhë, kanë bërë një ndarje. Ndarje, bota në shem me një sy në dy pjesë. Do më thonë në shem me atë pjesën e para 1900-ës, kërë jemi ka në sundimin otoman, pak para e falimentimit të otomanisa atë hershme, dhe në shem me atë synin këtë pjesën tjetër që synon drejt integrimit për në BE. Kjo pjesa që synon drejt integrimeve në BE është pjesa dërmuese. Kontrasti këto është që votat i ka fitu si shumicë vetë vendosje bashkë me partinë që ka themelu presidentja e vendit të në Vjosa Osmani, edhe kanë kriju koalicione të ndryshme të cilat e majnë në një trysni shumë të madhe vetë qeverien. Qeveria sëtme është një prej qeverive ma të dëpta që kemi pas prej mas luftës e deri sët. Albin Kurti si parti edhe vetë vendosje ka diku 34 deri në 36% të votat në përgjithësi. Edhe nuk ka nëjë votë ma shumë. Pjesa e njerëzve që janë mbrana parti të Albinit që mbojnë mbështetjen e shtetit, mbështesin shtetin tërkë dhe sektet e fesë islame. Gjo që prej tyne ka edhe njerëz të cilët kanë edhe ideje ekstremiste islamike mbrana vetë vetës. Ka njerëz prej tyne që kanë deklaru hapur që duhet me zhduk Izraelin, dhe më dishka që neve s'na konverancë si shtetë me kriju përqarje, por na fatkecisht identifikohemi me këtë pasqyrë para botës. Nuk kam njekë zhvillime politike, me atë sa më ka ra me parë në tradicionet lajmeve, herë mas herë, i kam kushtu pak vëmendje, po jam një tip që nuk harraj edhe më kujtohet një deklaratë, jo deklaratë, po një
ma tepër një akuzë e Albin Kurtit, sa ka deputet i vetë vendosjes, ku ka folë për sistemin e perandorisë otomane moderne. Gjo që në atë ku edhe sot edhe Turqia ka pas tregun e njëjtë, vetëm se kohëve të fundit e ka zhvillu ma shumë, dhe kohë të fundit janë prej që ka ndikim ka pas për shtetëve të vendosje në Prizrenë dhe Prishtinë, në dy qytetet mëdha të Kosovës. Turqia është ka gjetë linja tjera për zhvillime ekonomike. Unë asë njerës jam kundër zhvillimeve të asë një shteti këtu, po ajo që më interesan më tha që kur vjen dikush instalohet këtu edhe në mënyrë brutale, në mënyrë sistematike, dhurnan qoftë ide, qoftë njerëz, qoftë falimentan bizneset të cilat nuk shumica e bizneset me lojnat që i bojnë shtetit tërk, kur nuk e din ka jo vjen falimentimi. Unë kam një orit mëdhaja rrë zhvillimë të tyne, kam përvecua të idejën e tyne se qysh funksionojnë, edhe kjo është një prej rezultatës që unë përkallaj shumë kohë, atë nga ofër një mujë është, në datën 18 këti mujë, kallaj një mujë, që kam bërë një ankesë në polici dhe jë marrë në mënyrë provizore kështu për një policit në piti, me kalu situatën. Instalimi i ekonomisë të Turqisë këtu është i dëmshëm për aq kohë sa kanë manëvrime të kësaj natyre. Albin Kurti ka folë në parlament në lidhje me problemet e Turqisë që i ka shkaktu në atë kohë, por në fund tash për delë që jo kreti pavedishëm, gjo që nuk e besaj, edhe gjo që nuk është e mundur, të asë një parti nuk mundet me qenë e blokume që mas me pas mundësi me kriju qeveri pa bashkëpunimin e Turqisë ose të sekteve fetare. Ata erë mas herët deklarojnë që jemi një vend me 95% popullatë muslimane. Unë nuk e besaj këto, edhe kam shumë prova fakte për mas me besu. Të na marrin mundimin me thakështu vetëm një pjesë e individve që marrin paga prej Turqisë për me deklaru kështu. Interesi ty në me përvecu ma shumë njerës të paftë, më imi qujtë. Sigurisht një njeri që pranan me marrë një pagë dhe jo me punu, me majtë një vend të punës ose me profesionalizu me një profesion të caktum, ajo është i paftë, më është thjesht një gatshëm me shërby për gjithë shka, për me marrë një pagë. Më thonë, ka shumë njerës që detyrojnë vetëm, me menu që ma mirë është më ma bajtë më korez dikush anën ekonomike, më pagu edhe unë thjesht me funksionu si mas kërkesa tyne. Edhe e kam cek me një Facebook, ku kam me një faqet Facebookut, ku kam thonë që ekonomia sot është aja e gjepit, dhe më thonë ka njerës që edhe me rrezik jetë i nxerë në rrugë për 5 euro. Janë këtë të pavetdishme, mënyra aty në është shumë kërcnu, se njës të pranojnë për fillim, po më nuk mund dalin prej asaj ku janë fut. Kështu që neve në interesan ma tepër me u zhvillu ekonomikisht, në qofë se deri në natë në nuk ndasht me kap një armë dhe me dal me luftu për krau shtrisë qlirëmtare të Kosovës, sa të për me ndimu vendin tonë, duhen njerës që punojnë, që instalojnë programet të mirë filta me preardhje evropiane. Kjo është që në interesan neve si vend. Unë jëmë i generatës të të dy, edhe gjithë shka që mundë me ardhë për fundim për këto, është ajo që më ka dhonë si ide, që unë me të umrana këty në Korniza, vjen prej kushtetutës të vendit tonë. Ligjet e Kosovës dhe është shumë keq kur bën ankesa për gjona shumë të mëdha edhe nuk merresh parasysh prej ligjit.
kjo është ajo ma e rëndësishme në lidhje me këtë aksionarin që na shitet si vllau. Është ajo thonja vjetër që ta bë vllau, s'ta bë, e përmendin disa shqiptarë të ligë, po kjo është një vllau tjetër. Ndërsa unë edhe një herë muj me vërdijet plot me tha, këtë do e Evropian pavarësisht përkatsis fetare, muj me pas vla, edhe si e ratë vim prej anej, edhe kemi shumë gjanat të përbashta, po me Turkun së muj me kon vla kur. Muj me qenë vla me qëfar të nacionaliteti, përkatsie fetare, identiteti, gjithë shka tjetë, ratës e mëgjyre, po jo me mënyra shantazhuese, mashtruese, edhe që kanë për qëllim vetëm përfitimin. Kjo është lidhjeve të sa i përket Albin Kurtit me energjinë pozitive turke. Ndërsa e dyta është ajo pjesa ku lidhet me konkurencën prej 1900-së deri sot. Lindje perëndim. Ne jemi perëndimor, dashtëm zdashtëm me pranu këtë fakt, pa fut fejën këtë, feja nuk është për me bo analizën, feja i ka ato librat e veta, ku kush dhe në aty mundut me i shfletu ato, edhe mu marrë me to, po lindje perëndim, ne jemi perëndimor, e jemi ka të pushtuar për ideve të lindjes, kemi kaluat per juf, jemi mbajt as anej, as kënej për 100 vite të sundimit të Serbisë, edhe ajo pjesë ka kalu, përcaktimi jonë ka ardhë me hecë drejt BE-s, edhe me u zhvillu në këtë lëvizje. Këtu është lëvizja vetë me zhvillimit vjen me ekonomi, me kushtet jetën. Prej kohës të hershme të rilindazve shqiptarë, Albin Kurti është një prej atyre që ka marrë ide dhe shumë shpesh ka përfitu prej njohurive që i ka pas, shumë rej lindas edhe jetën e kanë sakrifiku, po kanë folë për ato që janë të vërteta, ndërsa ka marrë një orë ndryshe këto një problem që Albini kontributin më të madhe e jep të shtetit tërë kur bëhet fjallë me pradhonu njerëz, qoftë edhe me idejnë e tina që me bëhet dhe konvertime. Ndërmjetësi që është me i fut njerëz në fej, edhe masanej me i përvetsu edhe ajë vetë dhe me pas një fara atije, po së në pëgjona të farë luksi, në vjerë shumë keqë për këto. Këshim dashtë më në orët më mirë. Këtë rilindasit të Kosovë, botës tonë shqiptare, janë prej atyne që gjatë gjithë kohës kanë po ka Evropa. Bile në shumë raste janë kacafyt me njerëz të Evropës. Kjo është si pasojë që bota perëndimore nuk ka pas mundësi me ushtri në Ballkan, edhe nuk ka ekzistuar NATO në atë kohë. Përndryshe, kur erdhë momenti i këtyre ndryshimeve të aksionarëve të fuqishëm, ajo ndodhi. Edhe Turqia është një pengesë shumë e madhe. Kështu që në këtë pjesë më nuk kepsh ka shtojë më atë, por të dalam për një pjesë tjetër është pak më interesant. Po ajo më e çuditshmja që unë kam pas në lidhje me influencën e sekteve të islamit, me vetë vendosjes edhe të linjave të Turqisë. Unë e quaj linja, me këto du me nënkuptu me një video tjetër, gjithçka që duhet me udit për këto. Kështu që me këtë video ju përshëndes edhe faleminderit për dëgjimin.